Vazhdojmë programin me materialet e përgatitura. Radio Televizioni Kosovës në bashkëpunim me televizionin Syri Vizion në Zvicër sjellin për audiencën një emision. Për të mësuar më shumë rreth këtij projekti, ndjekim intervistën e përgatitur nga gazetarja Delfina Krasniqi me autorët e emisionit. Diaspora më e madhe shqiptare është në Zvicër. Deri më tani kanë munguar platforma televizive që në mënyrë të gjërësishme promovojnë jetën dhe punën e diasporës. Shumë shpejt, Radio Televizioni Kosovës në bashkëpunim me Syri Blu do të sillë një platformë të tillë televizive. Ky televizion realizon një emision me emër Vlerat e mërgatës shqiptare, ku protagonist kryesor është Migja Ibish. Ndërsa transmitimi emisionit në RTK do të nisë nga muaji shtator. Për këtë bashkëpunim do të flasim me Musli Sahitin, drejtori televizionit dhe një herit moderatori këti emisioni. E po ashtu me ne në studio është edhe Adem Kikaj, skenarist dhe regjisor. E po ashtu edhe protagonisti Migja Ibish. Miremengjesi dhe mirë se ardhat. Mirë se ju gjejmë. Mirë se ju gjejmë. Atëherë, zotit Sahiti, a mund na flisni pak për televizionin tuaj, Syri Blu? Në pika shkurta, a mund na tregoni se prej kur ka filluar punën dhe si funksionon? Si pike paru në ju përshëndes dhe ju faleminderit për hapësirën që tani jemi këtu në Radio Televizionin e Kosovës. Njëherit në këtë kone pushimeve i përshëndes gjithë shqiptarët, në vendgjati mërgjimtarët. Televizioni Syri Blu ka fillu e para 3 viteve, ashtu të themi, me hapat shkurt, dhe sot gjindemi këtu ku televizioni është Syri Blu ka mbrije vërtet një nivel për gjithë shikuesit anë mbanë botës munden të apërcjellin, dhe shikueshmëria vërtet ka rritën nivel të madhë. E si mund të ndiqet kjo televizion? Përmes sistemit kablor apo IPTV? Televizioni Syri Blu dhe thëtë vepron në Zvicër dhe ne jemi për momentin në platformat ndryshme qofshin IP apo gjitha, kurse në Zvicër për momentin jemi duke u angazhuar që t'jemi edhe në kablorin Zvicëran atje. Do thotë, pavarësisht se në qarë pajisje kanë shikuesit, mund të ju ndjekin në për gjitha. Do thotë, janë të kapshme valit e televizioni Syri Blu? Po, televizioni Syri Blu mundet normal për gjitha ta cilët, nuk di sa këtu e njofin Kosovë, mirë po atje në përëndim e shqyqojnë edhe përmes web faqës në platformat të ndryshme vërtet, edhe online, edhe gjitha. Do të mundësit janë... Me siguri që asë edhe stafi profesional nuk ju mungon, a keni staf mjaftueshëm? Absolut. Televizioni Syri Blu ka një staf të mjaftueshëm, ka dhe një rini te për të mirë ku atje mundohën dhe vërtet e të regojnë kulturën dhe traditat shqiptare. Ta shkallojmë në një temë për cilin edhe është arsyeja se ju kemi ftuar në Miremengjesi Kosovë. Si ju lindi ideja për një emision të tillë dhe në hyrjet programit e paralajmërova që nga muaj shtator do të bashkunoni me RTK për transmituar këtë emision? E une për mi e kalu e fjallën këty kujshies këtu afer, dhe të thojmë pak ma vonë. Televizioni Syri Blu dhe thëtë i ndjek gjithmon ata vlerat në mërgim dhe... Këtu afer është regjisori dhe aktori Adem Kikaj. Ki ka qenën në një nga emisionet në televizionin Syri Blu atje në Zvicër, dhe pasi u kry emisioni, une vrejta se tek ki njeri ka diqka vërtet vlera. Dhe nga aji moment, unë i kam afrue dhëtët një mundësi që t'jemi në bashkëpunim, po, ma t'afert. Kurse është Adem Kikaj erdhë ki me një projekt tjetër ku themi Migja Ibish. Një më nga të regosh pak për Migja Ibish, shfar personajë është. Mas pari ju përshëndes juve, ju falënderit për ftesën, ju përshëndes edhe gjithë bashkëdhëtarë të anë që përgjindin të në Kosovë, po freskohen, po i vizitojnë të afë. Falënderit ju... Të mirë se ardhur si gjithë mund. Si televizion, ju falënderojmë. Vlerat e mërgatës shqiptare është të vëmë shëquat një emision
me skenar timin. Këtë personaj e kom kriju një personaj në vete. Me thonë, 20 vite kom përnu në këtë personaj. Se atë do të funksionon, apo nuk do të funksionon. Por në vijen e trashtë dhe të holë, në dramaturgji, e kom pa që po funksionon, dhe është shumë skenari. Migja i Besh është një plak tradite, është një rapsod, është një historian, është një autodidakt i mësuar, është një personaj i cili ka qenë në divizionin SS Skënderbeg i zonën Rob në Gjermani, pranda edhe gjermanistin e fletë Mysafire, më dhënë është universal, është edhe një pedagog i cili jep vlera të kulturës tonë shqiptare. Pranda e, Mysafire është në Evropë, ka arë në Evropë edhe gjurmonë, vlera, i kërkon vlerat e mërgatës, i kërkon njerëzit të cilët kanë kontribu në mërgatë, me siguri 30 vite nuk e keni pa njerëz të cilët kanë dhënë kontribu në mërgatë, e që këmë Mysafire po kontakton me te, edhe po iftonë Mysafire në studio. Ky është Mysafire si personaj. Por një falenderim të veçantë të tja zotit Sahiti, drejtori televizion, Syri Blu, që gjithë në kartë tonin solu turnë të Zvistrës, televizioni, më staroj. Êshtë në mesin e Zvistrës. Po, në mesin e Zvistrës, dhe vanë kështu që. Edhe me thënë drejtën, ne i kemi punu një non emisione, djeri me tash, edhe emisionet që i kemi punu në televizion Syri Blu, jenë të gatshëm, i kemi bëllë dhe promo, do t'i shiqoni pak njësa sekuenca, por me një bashkëpunim me RTK-n, me drejtorin general të radio televizionit, Kikaj dhe zotit Sahiti, vendosëm që me pas një bashkëpunim ndërsjell, që emisioni paralel me udhon vlerat e mërgatës shqiptare edhe këtu në Kosovë edhe në diaspor. Po pra, sepse në Zvicër është një diaspor shumë e madhe shqiptare, e sa ka qenë i rëndësishëm bashkëpunimi i tillë në mënyrë që afurohe sa me afer publikut e gjithë puna që bëhet atje? Pa kure e logaritim shembol këtu në Kosovë apo Shqipëri, për kokë banori, sa televizione i jonë në Kosovë dhe sa jonë në Shqipëri, do tëtë në Zvicër logaritin rrëth 400.000 shqiptarë. Do tëtë nga të 400.000 të logaritim, gjdo familje i ka nga 4 antarë të familje. Mesatarisht. Po, temi ashtu 100.000 familje. Për 100.000 familje, mështë jetë një televizion ku shemull rinia atje, dhe të kenë mundësin të përcjellin, dhe të një televizion, qoftë integrim, apo kultur, apo sport, apo diqka tjetër. Kjo është, dhe të ajo mundësia e shqiptarve atje. Mirë, po une dhe të ndërlidhim tash, pasi që bashkëpunimi pikrisht në varet këtu për emisionin mes televizionit Syri Blu dhe televizionit Kosovës, është Migja i Besh. Mysafire i Besh, të thëmë drejten, kur ka ardhën Ademi të kune me këtë projekt, une ju më fascinue, dhe thëtë, unë i thëmë edhe publikut, dhe të kenë mundësin të kënaqen me Mysafire i Besh. Është një emision, është një autodidakt, është një rapsod, një pleçnar, një gjithë, gjithë me një men, personaj interesant. Po, une gjithë mërgjimtarve, sidom asë atinë në mërgjimtarë, familje mërgjimtare, ku në Mengjes ato ngritën nga gjumë dhe shikjojnë televizionet ndryshme, në gjutë ndryshme, dhe të kënë mundësin Migjen i Besh ta përcjellin se javlenë. Po pra, në Kosovë ka mungesë e informacioneve për punën e po ashtu dhe për aktivitetet që diaspora në Zvicër në përgjësi bën atje. Informacioni që i kemi, do shta vinë nga familjarët ta nga tregojnë aty këtu ka diqka mirë, po jo diqka ofër shumë dhe jo për shkremi duhur. Sa do të ndihmoj kjo emision që të nësio sa më ofër jetës që bëni ju atje? Po, palë, unë do përgjishëm. Për atë është kjo vlerë e mërgatës shqiptare. Për atë është kjo emision, në Migjen i Besh. Unë jam një aktor profesionist dhe një regjisor, jam docent në teatrin Syriut, në skenën Gjermane, edhe ju këmë këtë kësaj skenës time që unë e kam për zemërt. Kështu që me siguri ka dhe shumë bashkëtëtar që nuk e dinë se ku është Adem Kiza, apo ku është Musli Sahiti, apo ku është e tjetë. Kështu që kjo është ma me rëndësi, kjo është ajo pika kulmore
emisionit, vlerat e mërgatës shqiptare, se ka që 30 vite janë kryus në për mërgatë, jo vetëm në Zvicër. Unë e prej Amerikës kemi Mysafire, prej gjitha vendeve të mërgatës që në vinë e emision të Mysafire. Kështu që është një vlerë, është e ka një rëndësi të madhe, e ka një dëmëvëndje të madhe, sepse sidomos gjenerata e re, e dytë, sekonde që jetojnë, apo e tretë në Zvicër, shqiptarë që janë, mas pari kër e shofin ata nuk e dinë se që është, kër e shofin mi gjenibish me të traditë, se është dhe kostumi, është kapela e tina, është modern kështu plakë, por e ka traditëm. Kër e shef shpatën në pulës, kër e lidhë për para ata nuk e kanë ditë se qka është jadeci, kër e lidhë pleshtë jadesmete. Dhe me thonë, tash po e mësojnë qka është tradita. Kjo është e traditë një fesarë. Mrena ka histori, ka kulturë, dhe me thonë, ka edhe prezentim të vlerës, për jo të asimilimit. Ka instrument, qifteli, ka valzim, shqip, ka muzikë të mirë fillë shqiptare. Më thonë, këtu është kanon muzika, kanon historia jonë. Kjo është një gjurë me kulturës. Unë e do të ndërlidhëm, vetëm se pak më herët të këpytja kërë e bënët dhe thot informimi e rreth mërgatës dhe këtu qoftë në Kosovë, po Shqipëria, po dikun tjetër. Ne sot ishim këtu dhe i bisedum disa format, dhe thot, bashkëpunimit mes televizionit Syri Bluat janë Zvicër dhe këtu rrëdhe televizionit Kosovës. Më mërë mindja se tani është një mundësi ku ne do cjelim edhe në RTK, dhe thot, rrëdhe këti bashkëpunimit, emisione dveçanta rrëdhe mërgjimtarve atje qofshin Zvicër, apo se ne në televizionit Syri Bluat kemi nga Belgjika, kemi nga Gjermania, nga gjitha vendet dhe thotë bashkëdhetarë cilët vinë qofshin për promovime apo për diçka tjetër, ku në fakt ata nuk kanë mundësin të vinë këtu në Kosovë dhe ato ngelin themi mbrapa. Dhe thotë, tani edhe televizionit Kosovës dhe ta ketë mundësin që edhe përmes televizionit Syri Blu dhe thotë bashkëpunimit në ngushtë, që të informohen qofshin familjarët apo vendasit këtu në Sa do të ndikoj kjo platformë në krijimin në një mirë kuptimi më të madhë ndërmjet Kosovarve këto që jetojnë edhe Kosovarve në përgjithësi shqiptarve që jetojnë në diaspor. Ka shumë debat kove të fundit dhe nuk mund të alëm pa e përmendu këtë përshkak se është aktuale. Edhe une duhet në ndërlidhëm këto dhe porosia ime është ne jemi dë gjithë shqiptarë. Uroj që mos të ketë kësi gjana mirë, po më mërmendje se është një kohë tranzicioni mes mërgjimtarve edhe vendasve këtu. Unë i përësit i gjithë mërgjimtarët, po dhe vendasit këtu, mos të harrojmë ne jemi prap ata që kemi qenë edhe para 20 viteve. Ne nuk duhet të vim deri në manipulime, duhet të kërkojmë zgjidhje rreth jetesës dhe gjithë tjereve. Do thotë për mua ato janë gjana pak të ulta në rase dikush i mendonë ato. Mirë po mërgjimtarët e dojnë Kosovën, e kanë... Nuk e besoj që e mendojnë në atë formë. Gjdo kush mund të shprejt ashtu si mendojnë, mirë po duhet pasur kujdes se qëfar mendimi ka se cili prej nesh. Me gjitha të edhe mungesa informacioneve është njëra ndër arsyet e krijimit e një opinioni. Televizioni juaj në bashkëpunimet e këndot ndihmoj që në gjitha këto keq kuptime apo mos marveshje të shuan besoj. Në dështë me thonë se këta të ndëruar ne në respektojnë, në dojnë dhe ne i duam. Por ato thashe teme jënë pak sa batuta kështu, ka pak sa tijë. Themi ka nga të dy anët, mos t'i ngeli atri asë njërë. Kryesore është bashkëpunimi. Pasqyrë. Më thonë... Edhe puna. Pse pa punë nuk bëhet asgjë. Pas sakrificë nuk bëhet asgjë. Pas vida nuk bëhet asgjë. Ska punë. Më thonë, televizioni Syri Blu i ka rëmullaksu në atë sofrë të Mysafirësh, krijues e mërgatës shqiptare, apo diasporës, që e shumë. Edhe kështu që ne jemi shumë të kënaqur, sepse shpia e jonë publike televizionin shtetënor, i ne jemi në qadrë, në ombrellën e shtetit tonë të Kosovës. Që kjo është aja
pika më e madhe kulmore që ne me që drejtor jemi të kënaqur që jemi edhe këtu. Sigurisht. Ajo se publikun e kemi këtu. Këtu do të më na pa. Ne ju shohim ju atje, edhe kështu që. Dhe kështu nuk mund të ndodhin as keqkuptime sepse informacionet i kemi, po. Ne ju falenderojmë shumë për pjesëmarrjen tuaj në Miremengjesi Kosovë. Ju urojmë shumë suksese në punën që bëni, e po ashtu edhe në bashkëpunimin që do të keni me RTK, nga shtatori mund të ndjekim edhe ne nga afër se çfarë personazhe është Mengjesi. Për mua ishte kënaqësi që sot jam këtu në Radio Televizionin e Kosovës. Unë ju falenderoj nga zemra, i përshëndes gjithë edhe njerë mërgjimtarët dhe familjen time dhe mos t'i harroj punëtorët e Radio Televizionit Qiri Blu, një përshëndetje nga RTK. Edhe ne i përshëndesim kolegët tanë. Unë e du me përshëndet montazherin tim, jaronin tim, Selami Musli, në po? Pa. Selami përshëndetje, bravo. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit, respekt. Shumë faleminderit. Të nderuar shikues, ndoqet këtë bisedë në studion e Miremengjesi Kosovë. Pas pak do i lënë në shoqëri të Brikenës dhe të rubrikave të tjera. Qëndroni me ne.